Unë nuk kam dyshim që kryeministri i Republikës Shqipërisë, zotëri Edi Rama, beson që propozimi i tij i draft statutit është i mirë. Dhe duke qenë kështu, atëherë krejt çfarë unë propozoj është që kryeministri Edi Rama këtë draft statut për pakisat kombëtare t'ja prezentoj presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić më së largu në takimin e radhës të Ballkanit të Hapur për shqiptarët në Preshev, Medvegjë dhe Bujanos. Pra, pa dyshim që kryeministri Rama beson që ky është një model i duhur, model i mirë, atëherë do të duhej që këtë t'ja bënte si propozim presidentit të Serbisë për shqiptarët në Preshev, Medvegjë dhe Bujanos.